Nga muaj gusht, treguishit bleri se pronave në Tiranë është në ngërç për shkak edhe të çmimeve të reja të referencës. Vlerat e reja të pronës që përcaktohen me vendim qeverie ka mësuar një rritje deri në 50% në disa zona të qytetit dhe ky fakt ka stepur qytetarët të blejnë pasuri të patundshme, pasi rrjedhimisht është rritur edhe vlera e detyrimeve që paguajnë për efekt tatimi. Kanë qenë prona që ne për shkak i kemi listuar kohë më parë, në kohë që nuk ishte arritur një transakcion. Dhe në moment që kemi patur përballjen e klientit blerës me shitës, ndërkohë që klienti shitës është përballur me vlerat e reja të referencës, ka pasur një stepje apo dhe tërheqje në shumë transaksione. Duke qenë se do tatohen goxha shumë në shumë zona, janë dy fishi, do jetë dy fishi i tatimit të parashikuar, domthonë me ligj, duke qenë se ndryshuan totalisht. Mendoj do sjellë dhe ka sjellë probleme. Ka një ngërç i cili ka ardhur që nga fillimi i gushtit e po vazhdon në tërësi gjatë gjithë muajit për sa i përket transaksioneve që kanë ndodhur, që do ndodhin në të ardhmen. Edhe në një formë ose në një tjetër, tani qytetarët ndodhen përpara një fakti. Duhet ta shesin më çmim me këtë çmim pronën e tyre apo duhet shohin edhe një herë çmimet? Agentët e tregut apelojnë që qeveria duhet hap paralelisht një fushatë të re rivlerësimi, në mënyrë që qytetarët të sjellin në vlerën e tregut pronat e tyre dhe të shmangin kostot e rritura nga taksat. Do ishte shumë e mirë që përpara se këto çmime referencë të ndryshonin, të bëjë një fushatë, një rivlerësimi të gjithë pronave ndoshta. Ka njerëz që si kanë bërë asnjëherë këto rivlerësime, do janë prona ndoshta edhe trashëguara. Ndër vite, në moment që ka fushata rivlerësimi, do më thonë njerëzit bëjnë rivlerësimet e pronave edhe personat që shesin aktualisht në atë periud, por edhe ato që kanë planet shesin në të ardhmen. Do ishte shumë gjë e mirë që rivlerësimi të vazhdonte në kohë, por politikat janë politika, ne nuk mund ndërhyjmë to, ne mund themi që duhet patjetër që në një formë ose një tjetër rivlerësimi të ketë një tavan. Ndër vite, qeveritë kanë aplikuar disa fushata rivlerësimi, duke i dhënë mundësi qytetarëve që duan të shesin apo të blejnë një pronë, më parë ta rivlerësojnë për të shmangur në këtë mënyrë detyrimet e larta që vijnë nga taksat. Në këto fushata, të dyja palët, si qytetarët ashtu edhe qeveria, janë të fituar, pasi më shumë para mblidhen në buxhet, ndërsa qytetarët minimizojnë kostot e transaksionit.